Në këtë ditë të fundit të vitit, bashkë me të rinjtë e Lëvizjes Rinore për Integrim, kemi vendosur që festat ja urojmë edhe fëmijëve të vegjël, që ndoshta këtë ditë nuk i gëzojnë si të gjithë ne, në mungesë të familjarëve të tyre, por ne shpresojmë që sot të kemi falur sa do pak dashuri, sepse ajo që kanë më shumë nevojë është pikërisht dashuria në këtë ditë fundit të vitit. Ne me këtë ditë që kemi qenë këtu dhe sidomos sot kemi parë punën gjithë për kushtim që bëjnë të gjitha zonjat, kujdestarët, gjithë personeli dhe gjithë stafi i shtëpisë Foshnjës këtu dhe duam t'i falenderojmë në emrin tonë dhe në emër besoj të gjithë qytetarëve për punën e mrekullueshme që bëjnë, që për këto fëmijë bëhen prindër. Puna jonë nuk do të ngelet me kaq, në vërtet erdhëm sot për të uruar festat e fundvitit, për të vazhdojmë të jemi çdo fundjavë në këtë institucion dhe në institucionet e tjera, për të qenë pranë fëmijëve, për t'i ndihmuar ata dhe siç e përmenda për të falur atë pak dashuri që atyre u mungon. Vlerësojmë shumë ardhjen e të rinjve të Lëvizjes këto ditë festash. Jo vetëm për faktin se sot dhuruan shumë dashurinë të fëmijët, por edhe për iniciativën e marrë që çdo fundjavë të jenë të pranishëm pranë fëmijëve. Me të vërtetë është një mesazh shumë i bukur që për të cilët e gjithë të rinj dhe njerëz të tjerë që duan të dhurojnë dashuri të tyre fëmijëve.